Dashur shikues, është koha tani për të ftuarin e ditës sot. Më është Fati Gjakova nga Sunny Hill Festival, ku do të marrim informacionet rreth këtij festivali që do të zhvillohet në kryeqytet nga data 4 deri më 7 gusht. Fati, mirëmëngjese. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe dhe faleminderit që ke gjetë kohë, sepse e dim që jeni në kulminacionin, në pikun e asaj, duke u përgatitur për Sunny Hill. Fillimisht, si po shkojnë përgatitjet? Faleminderit për ftesën, mos pari. Përgatitjet po shkojnë shumë mirë, janë afru, edhe një dy ditë po kanë mbetë ashtu. Kështu që mirë është, mirë në afru, krejt po shkon në rregull, ekipa po funksionon fantazi, artistat ja kanë nisë me ardhë, kështu që gati janë. Bukur, bukur. Ka mungu për shkak të Covidit dhe na ka mungu të gjithëve, them të drejtën, sepse ja ka japë një ngjyrë, një shije krejt ndryshe gjatë verës kryeqytetit, ku ka qenë Kosova falë këtij festivali në qendër të vëmendjes dhe e kritikuar për së mire në mbarë botën dhe unë personalisht jam shumë e lumtur që Sunny Hill-in e kemi përsëri në mesin tonë. Po, është e vërtet, na ka mungu krejt dhe na i kemi një angazhim shumë të madhë gjatë këtyne mujve për me pru, kështu që s'ka qenë ndjenjë mirë anulimi, hera në kalume pa të ndodhë, në basi që kemi bo njoftimin e parë që pëmbahet, kështu që menzi kemi pritë dhe jemi shumë të lumtur që pëndodhë, jemi shumë të lumtur që interesimi nuk ka hupë veç ka ushtu, kështu që menzi po presi me këshyrë që farë atmosfere ka më bo. Atëherë, flasim pak për line-upin, kush do të jetë. E dim që Dua Lipa do ta kallë atmosferën në vendlindjen e saj, ashtu që zhban jo vetëm në Kosovë, por gjithandej në mbarë botën, sepse e kemi top dhe një shfare. Po, kemi mbi 60 artista që performojnë gjatë 4 ditëve. Se cila ditë ka një main headliner që i bjen artistin kryesor, për ditën e parë është Dua Lipa, ditën e dytë është J Balvin, është e ka një nickname Prince of Reggaeton, është ma i njoftur në botë për reggaeton music. Nice. Mandej është Skepta, është një artist shumë i njohur prej Britanisë madhe, edhe natën e fundit e mshel Diplo. Wow. Kështu që line-upi është bagi i nxehtë. Shumë i nxehtë, por që normalisht do të ketë edhe artist vendor, do të ketë edhe aktivitete të shumta, duke filluar pra jo në mbrëmje, por në mëngjes të në gjatë ditës, pra të datës 4. Po, bashkashtu është. Dyrt hapen prej orës 12 ditës, edhe na sugjerojmë që njerëzit marrë sa më herët, me i ik linjave të gjata për me prit, mundën me bo një early check-in prej dje, është në qendër të Prishtinës, mundesh me këthy biletën në bracelet, edhe mundesh me ardha ty veç mu kontrolu edhe me hi. Festivali janë nisë me aktivitete prej orës 12, performanca ka prej orës 1, do me thonë vazhdojmë prej orës 1 dhe në ora 12 natës kur del headliner. Kështu që është mirë me pas eksperiencen e festivalit në total, jo veç të artistit main, dyrt mshelen në ora 10, Kështu që vetë mramje, unë sugjeroj krejt me ardhë me shfrytzu transportin publik, me shfrytzu online taksi, e cila mundet me ardhë deri te rampa, te gërmia. Është rregullu edhe transporti publik, si kurse edicioneve tjera, sepse ka funksionuar shumë mirë atë kohë, unë mbaj mend atë atmosferën edhe në autobus që vazhdoj ke pasani hillet. Po, kemi një angazhim të krejtve për me qenë sa ma e letë me ardhë të edhi që në gërmi nuk ka parking. Do me thonë është të pa mund, do me bo një zgjidhje për krejt ata që vinë, unë e sugjeroj me ardhë me transport publik ose me taksi, edhe më bërë për mu këthy transporti publik i preta, ty ka 10 autobusa bojnë gati për mu nisë, më ra pak kështë që sa ma herët me ardhë me shiju festivalin prej fillimit. E kemi pa që shumë prind janë të interesuar mi marrë dhe fëmijët me vete, a do tjetë problem kjo punë, dhe besoj gjatë ditës mund tjetë edhe në regull. Po, kështu, biletat shiten e ndër moshën 16 vjeçare, është të cekun që dush me kohën me dikon për person mbi 18 vjetë. Në më dhënë që të merë për sipër. Të e di që festivali e ka një zërim shumë të madhë. Na nuk sugjerojmë se festivalet nuk janë shumë për fmi, po pa marë parasysh për ata që jënë që dojnë me ardhë, është e mundun, normal duhet mi pas biletat për krejt, edhe duhet me kohën një person mbi 18 vjetë që e për cilë fëmin ndër 16 vjeqë. Shumë mirë. Atëherë flasim pak edhe për mënyrën se qka do të ketë të re këtë vetë. Është fjala saj për këtë organizimet, është diçka është letësu edhe për qytetarët se të dëshlojnë pagunjë pije, nuk do të ketë më kesh, apo jo? Nuk do të ketë më kesh, është ashtu. Tashë kemi zhvillu një aplikacion që thirët Sunny Hill Festival App,
është edhe në Android edhe iOS. Në Apple iOS, që mundën me u downloadu, kthehet bileta në QR code, është app që mundesh me mbush me pare, në festival nuk planohet cash, do me thonë për ushqim, për pije, do shme shrytzu aplikacionin, ose bracelet që e ki ndorë. Për bracelet, jo në pikat ku mundesh me mbush. Do me thonë app në pikën ku mbushet bracelet, e pagun i ki pare, të dësorë që e pagun në letër del edhe sot kanë mbet. Shumë. Në aplikacion e ki shumë letë se në aplikacion del, nëse në asë një mënyrë nuk munden me downloadu ose për ndonjë arsye tjetër, ka mundësi me pagu edhe me kartel. Kështu që kjo është mënyra si vjet. Prej tash, kushdo që e ka biletën mundet me kthy në aplikacion, prej tash mundet me mbush që mos me pas probleme gjatë ditës. Kështu është. Ko gjami lecema, po, sepse kështu funksionojnë edhe në shumë vendet të botës. Deri tash është po pikrisht mi u lecu edhe të pranishmëve pagesën. Normalisht ata që vinë po, pra, për shqiu festivali. Bot shërbimi ma i shpejt, pagesa o shumë ma e letë, nuk ka nevoj me umbajt me para, me kuleta, me sende në për festivali, me telefon ose me bracelet i ki krejt. Është pak ma shpejt njëra e pagesës, nuk ki nevoj me prit, sa, tek, qysh. Kështu që është ma e letë dhe kështu po funksionojnë shumica e festivaleve në botë. Na po shkojmë për çdo vjet të u zhvillu, të u avansu, pse jo me në hap me trendin. Mirë. Tham që do të ketë edhe aktivitetet shumë ta gjatë ditës, cilat po i veçon tani për shikusit? Po, Chill Zone Stage është taj stage që prej orës një fillon me bo muzikë, aktivitetet ndryshme prej sponsorshipave që i kemi aty, aktivitetet ndryshme prej Sunny Hillit, ka lojnat ndryshme, ka spots për me bo fotografia, ka ushqim shumë të mirë, ka pijet ndryshme, koktela, kështu që... Kemi edhe një kafe për fatin. Fajm deri tjetë mirë. Shumë se që nga befasu. Shto duhet me ja... Me ja që duhet së në fotografi. Dua Liva ta shka me pas edhe kafën e jetë mirë, të cili po, nga bënë gjithë dhe përveç me shiu kafën edhe me dasht edhe me pëqyrë shumë. Falim në derit. Po e ditë se qëfar dashni e kemi për krenarin ton komtare për Dua Lipën dhe me zi po e presim në fakt të vijë dhe të performoj edhe të pas për asyush që Dua ofron një dashni shumë të madhe për vendin e saj edhe vazhdimisht unë jam e impresionuar kur e shose në situatat të ndryshma e është gjdo her ofër njerëzve, gjdo her mbrojtje të Kosovës, kështu që ja kemi bërgjë Dua Lipës kështu, edhe jo është një kafe. Jo, normal, show i duës, ashtu si në krejt botë që është shku deri tash, Future Nostalgia po vjen edhe në Prishtinë, edhe jem shumë i lumtun e di që edhe Dua shumë i lumtun që është bo e mundshme me pru këtë show edhe për rinin e Kosovës edhe krejt shqiptarve. Fjallë të saj e në gjithmonë kështu mbreslënse. Atër nuk përndojemi shumë Dua Lipës, kur do të vjena jo në Prishtina? A ki informaciona, a guzëm nga të regua jo? Festivali janisë. Se Dua i cilë edhe krejt media të botërore, nuk vjenë vetë ajo asë njerë, përveç që e mbledh adhurus nga gjithë Evropa, dhe jo vetëm Evropa, besoj që do të vindë edhe nga Amerika, atësa unë personalisht kam informacion, po i cilë edhe mediat më të mëdha botërore që vinë pasoj. Është e vërtet. Festivalet e kalume mbi 100, plus 100 media botnore prej New York Times e MTV e tjera, kanë shkru për festivalin, e të e marë parasysh që Dua është pjesë e festivalit, edhe organizohet për familjes Lipa, merë shumë vëmendje botnore, kështu që Dua këto ditë vjen, edhe me 4 performon, kështu që s'ka ku me na ikë. S'ka ku me na ikë, këna me ndje këtu të ikon. Dhe më vjen shumë mirë që normalisht edhe Klan Kosova dhe po ashtu radio dhe televizioni, portalit, do jemi sponsor medial, ku do t'ju qëndrojmë ofër për gjdo gjë, shikuzve, ata cilët dojnë me po Dua Lipën, dojnë me që në avër këti festivali ka qëtë madhë, po e kanë të pa mundu, ne kemi mja u mundësu sekuenca të ndryshme nga festivali, qoftë edhe intervista me Dua Lipën edhe me artista shumë të mëdhenjë. Ende pa mbaru një festival, apo në momentet kur mbarojnë, fillojnë edhe organizimet për vitin e ardhshëm, kështu që e di që s'keni me undale, apo jo? Jo, tash e kemi festivalin në Tiranë, me njëherë dy javë në basi që kryet në Prishtinë, edhe na punojmë gjatë krejt vitit për me u mundu me i bo, me i pru artistat më të mëdhej, me pas produksionin botënor, kualitetit, si që shumbojnë festivale tjera në Evropë, me pas kualitet, me pas aktivitetet, në rrëshme kështu që po, ndoshta një avë në deti shkoj me mandej, du të më këthy me punu. Me punu mandej edhe shumë punë të tjera intenzive. Edhim që kualitetit që shumë në edicionin e parë ka qeni nivellit botëror sa i përket organizimit të Sunny Hill. Qka të që është bo në nivel botëror. Që ashtu, na e kemi synimin për çdo vjet me u bo festival ma serios, festival ma i madhë,
me u zhvillu sa për çdo vjet, edhe prej, përmendoj, prej fillimit, production wise, e kemi pas produksionin ndërmat mirë në festivalin bot, kështu që për zërim, për ndryshim, për video, ato janë si gjithku tjetër në Evropë, po flasim për festivalit e mdhaje. Mirë Fati, në dëshiroj shumë suksese edhe do të akohemi gjithsesi nëse na bjem u pa në mes në shumë aty në njerëzve që do të frekuentojnë gjatë këtyre ditve festivalin. Letë të shiojmë të gjithë, letë knaqemi të gjithë nga data 4 deri me datën 7. Po ndalim edhe njerë tek bileta, duat a di a ka endë bileta në shqitje, sepse e dim që interesimi është shumë i madhe, disa për tyre vetëm kanë shku. Dhe si janë të kategorizuara biletat? Tash për tash veç regular tickets janë, që nuk janë harxhu, një numër shumë i madhe ty në veç është shit, ty e marë parasysh që tash veçim edhe 2-3 dit, unë e përmendoj që ndoshta deri nesër ose mas nesër mundet me dalë sold out, nuk muj me premtu, po interesimi ka qenë shumë i madhe, bileta janë shit shumë, numëri është afru, edhe jemi ofër për fundimit. Ku mundën me gjithë ato të paktën që kanë vetë të interesuarit tani? Biletat në sunnyhillfestival.com, aty janë biletat online, po e kemi edhe pikën në shesh, për ata që nuk e kanë kartelë, nëse nuk ju funksionon, nëse diçka ashtu, mundën edhe aty me ble biletën në pikën në Sunny Hillit në shesht Prishtinës. Perfekt. Faleminderit shumë, shumë Fati për gjitha informacionet. Faleminderit shumë për ftesën e shihemi në festival. Shihemi në festival, pa tjetër pse jo edhe në Tiranë. Edhe në Prishtinë, festivali po merr masa gjithandej vendeve shqipfolse, edhe jemi shumë të lumtur që tashmë kemi edhe në një pikë të ri. Faleminderit shumë. Faleminderit Fati.